Kjo qeveri me investime kapitale ka dështu, ka dështu fuqishëm. Shumica e projekteve që kanë qenë duke u zhvillu, asë nuk kanë arritë më përfëndu, janë projektet infrastrukturore autostrada e Gjilanit, ka metë nivelin ku është lanë ose ku është marë vitin 2021. Dhe 555 milion të ekzekutuara nga nivelli qendror dhe nivelli lokal janë shumë pak dhe të kthehet, ma pak janë shifër se sa në vitin 2008 kur janë ndërtu autostradat. Dhe më thonë, kur ka pas vazhdimisht projektet ma infrastrukturore, një përshamë autostrada me Shqipëri që na ka kushtu 1 miliard euro, apo adha jo me Macedoninë, në atë kohë kemi te kalu, pra me këtë statistikë, kryeministri nuk është dashur as me paraqit, sepse është dështim i tij. Po në anën tjetër, edhe LDK-ja s'ka asçka na kallëzon për investime kapitale. Kryedyshtaku i vitit 2023 prej komunave të Kosovës është përparim Rama. Raporti i fundit e nxjerr 42% buxhetit për investimet kapitale e ka plus. Ka arrit me shpenzu. Veç ka arrit me shpenzu. 58% ka suficit s'ka arrit me shpenzu. Dhe më thonë, njeri që pritet mas shumë të investime me bo, është komuna ma madhe është dështim. Përveç përparim Ramës, njëti nivel është edhe bërim Berisha i Fushkosovës, dikun 41 ose 42% gjatë gjithë vitit. Dhe kritika se i bo qeverisë kurti për dështime në investime kapitale, ishtë doshtë mi bo kritik LDK-ja dhe përparim Ramës. Mi thonë, i e bo kryetari komunës, kjo arme premtimet më dha. Kërina i punë. Nëse me ndonë, se vetëm ato vizatime që piqet në Facebook shpenzohet budjet, e ki gabim, qytetarët e Prishtinës kanë pritë shumë dhe presin shumë nga ti, ke premtu me bo ndryshimin radikal të Prishtinës, se jo me met nivel të investime që i ka bazbo vetë vendosja me shpenda metin. Pra ndaj, kjo është pasinceriteti që bohet nga opozita, sepse dhe vete kanë mundësin, kanë bugjetin më të madhë, Prishtina ka bugjetin më të madhë për investime kapitale dhe nuk arrin me shpenzu. Fajin nuk është kërkun, do është vetë të kryetari i komunës. A mundem të një replik lu? A bohët politik me shifra nëse po qysh? Kështu, vetëm mos të harrojmë diçka, që edhe në vitin 2023 edhe në vitin 2022, me ndryshimet në buxhetin në ligjin për buxhet shtetëror, edhe në vitin 2022 edhe në vitin 2023, zoti Hekuran Murati, ministri i financave, kishte bllokuar buxhetin e nivelit komunal. Pra ju kujtohet... Se, për shembull, ka arrit Besian Malisheva 99%, Rahoveci 100%, Ferizaj 100%, është një prej shtatë komuna më të madhe. Nëse ato s'kan pas probleme me shpenzu buxhetin, pse pas ka pas përparim Rama? Pa dash... Më thonë, duhet me pranua dhe fajn kër është e jo. Unë e pranoj çdo kritikë, por po them, dhe besoj që edhe kryetarin në Rama keni pas mundësi ta keni këtu. Si kena ditë investime, do më thonë është investime e ditë e sodit. Kjo shifër që është 42% në statistika investime e kapitale, dhe kjo është për tarë ketë se si Prishtina nga ku qeverishtet, nga një dembel që skryje në asë një punë. Por më starojmë që edhe në vitin 2022, edhe në vitin 2023, po kjo Ministrë e Financave për mes ligjit të buxhetit të shtetit ka blokuar dyherë e vitin e kaluar deri në korrik. Vitin e kaluar ka blokuar deri në korrik, sepse shumica e mjeteve të investimeve... Unë pajtona, mirë po, nëse kanë arrit ato me bo planifikime me kry punë, atër edhe kanë shumë të budgetit. Sepse përdalim nga... Po, 42% është shumë. Arsujetimi kishë mujtë më konë, sikur me pas arrit, Roma, 70%. 30% i kanë të kru, mirë po, ti 42%, ma shumë të kanë mesë se sa që ke arzhu, a Prishtina ka nevoj... Po e krahasën një kryetar të Ferizaj që është në mandatin e dytë ose të tretin, pra vizionin e ti... Jo, dush me krahasu të parim...